Kandidati i koalicionit bashkëfitojnë për Kuçovën Lefter Maliqi u thirr në SPAK për të dëshmuar në lidhje me padinë ngritur ndaj kryebashkiakut Kreshnik Hajdari. Pas deklaratës së dhënë para prokurorëve të posaçëm, Maliqi u shpreh se ka dorëzuar prova, fakte dhe SMS, të cilat sipas tij implikojnë Hajdarin në korrupsion pasiv dhe shpërdorim detyre. Sapo mbarova deklarimet në SPAK pranë tuzve dhe prokurorit Dritan Premçi për kreun e bashkisë Hajdarin e rilindjes, të cilët ja u kanë thënë që është më keq se gjici i kuksit, ishte një dhurat prej 20 milion lekësh, 15 pound, para një viti për të ndërtuar një rrugë, banorët, fëmijët e fshatit Frashër, ja kanë dhuruar bashkisë Kuçovë, dhe kanë bërë, me këto lekë kanë bërë një rrugë i njëti rast si ish kryetari i bashkisë Fusharës, me prova dhe me fakte të shumta, SMS, video dhe deklarime të cilat për shkak të hetimit, me fjalë unë i dorëzova në SPAK. Maliqi u shpreh se i ka dhënë prova të sakta prokurorëve të posaçëm që mund të implikojnë kryebashkiakun socialist Kreshnik Hajdari në dëmtim të pronës, korrupsion pasiv dhe aktiv apo edhe mos deklarim të ardhurash.